Faleminderit i nderuar kryetar. Kjo sallë ka dëgjuar shumë njerëz, janë betuar dhe përbetuar. Kështu që unë do ja kursej çdo fjalë time në lidhur me këtë. Jam shumë i bindur, askush nga ju nuk ka kohë për të humbur. Unë aq më pak. E mbi të gjitha nuk pres ta dëgjoj drejtën time dhe të vërtetën time këtu në sallën e parlamentit, po aty ku më takon para drejtësisë dhe para gjithë qytetarëve. Kështu që mirëpres çdo vendim tuaj, cili do ai qoftë, rruga ime për gjetur drejtësinë nuk ndalet dot. Faleminderit.